Festa për pak thehet në tragjedi dhjetra përfundoi në tokë pa vedije me fraktura. Duhet ishte thjesht një festë argëtuese e cilësisë së mirë, por u kthye në një emergjencë shëndetësore që kërkonte ndërhyrjen e të gjitha forcave të shpëtimit në dispozicion. Të shtunën pasdite rreth orës 15 në shtëpizën Kasolle Malore, Sunol, në 1700 metra mbi nivelin e detit, pranë zonës së skive të Tirolit Jugor. Në Bolzano, 11 të rinj përfunduan në urgjencë. Ne as nuk e dim shkakun e asaj që ndodhi, ndoshta ishte thjesht alkool, por ndoshta edhe diçka tjetër, ka thënë Bernard Gross, zëvendës shefi i stacionit shërbimit të shpëtimit alpin Sarentino, i cili ishte në detyrë gjatë operacionit. Ishin shumë njerëz, ndoshta 2000, dhe ne ndihmuam 2 prej tyre me një frakturë dhe një tjetër me një shpatull të nxjerrë, por kishte të paktën 10 deri në 15 njerëz të tjerë në tokë, shumë pa ndjenja, ndoshta në koma alkolike ose në ndikimin e substancave të tjera, tha ai. Festa e cilësisë së mirë me pjesëmarrës të veshur në stilin e viteve 1960 kishte filluar në orën 10 të mëngjesit me aperitiv dhe do të përfundonte në orën 18, por u ndërprer herët kur situata degeneroi. Ishte një gjë e çuditshme, ka thënë Gross. Njerëzit u ndjen të sëmurë dhe u dërguan në spital me ambulancë, të gjithë u sëmurën brenda gjysmore dhe të 3/4 e një ore dhe nuk ishin as në të njëjtin grup. Ekipet e shpëtimit kanë përdorur makina dëbore për të transportuar të rinjt nga shtëpiza e malit në bazën e teleferikut ku po prisnin autoambulancat. Ekipi i shpëtimit ajror ndërhyri gjithashtu së bashku me mbrojtjen civile, zjarfikës vullnetar, karabinier dhe punonjës shëndetësor nga Grosse Bianca. Kryebashkiaku Christian Albert Reitzik, i cili nxitoi në vend ngjarje pasdite, konfirmoi seriozitetin e situatës. Nuk e dim saktësisht se cili ishte problemi. Nga një moment në tjetrin, disa njerëz ndiheshin të sëmur, kur mora vesh se çfarë po ndodhte. Në orën 17, festa mbaroi menjëherë dhe i bëm të gjithë të zbrisnim në zonë ku autobusët prisnin të ftuarit e festës. Për momentin, shkaku i sëmundjes masive nuk dihet me siguri. Qendra provinciale konfirmoi se 11 personat e dërguar në spitalin e San Mauritius vuanin nga helmimi me alkool, por po qarkullojnë dhe hipoteza të tjera, duke përfshirë mundësinë që dikush të ketë hedhur diçka të çuditshme në gotat e djemve. Punojësit shëndetësor do të kryejnë analiza toksikologjike për të sqaruar se çfarë ka ndodhur.